Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefandırayım, salavatı da selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. De daha şu vazir tönderi var ama oturam. Bu ne sehret macis? De ne muslimanat, mergumentet şum ta fetare dhe me argumentet shumë të të psikologjisë dhe neuropsikiatrisë dhe psikiatrisë dëshmohet se ato janë fakte dhe janë realitete dhe janë dovi që ndodhin dhe që ne si musliman në kam suneve Kurani fisnik dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam si të mbrohemi prej magjive, prej sehireve. E them se na shpesh ndëgjojmë raste. Flas për këtë temë për shkak se ndëgjojmë raste që isha me një dasëm e pastaj u smura ose me një dasëm ndodhi kështu ose ndodhi ashtu. Normalisht shumë prej këtyre rasteve nuk janë të vërtetë, janë trillime, janë gënjeshtra, janë dezinformime, janë paragjykime, janë supozime. Dhe nëse ka raste të vërteta, ajo të ndodhin për këtë arsye që duhet ta flas sot. Kam folur edhe të kaluam, por duhet të përsëritem gjërat që gëdhenden. Çdo besimtar dhe besimtare kur shkon tubime publike, sidomos në përdarsma ku djali edhe vajza stolisen përdarsen, në mërë gjvishen bukur, vendojnë makijash, parfimosen, valzojnë ata që janë, domethënë, darsmat me muzik, pase ka muzik aty, dhe thotë ka njerëzit janë të ndryshëm, ka njerëzit ziliqar, ka njerëzi lakmus, ka njerëzi shpirtlik. Dhe kur e shohin një vajzë për shembull e bukur, e veshur bukur, e stolisur me makijazh, vallëzon edhe tani këta në kësi situatë, domthonë dikush ja ka zili. Edhe nuk thot mashallah te barakallah. Dikush është shpirtlik, ja ka domthonë zili me të keqe. Smir, dikush merret me magji. Andaj, e para është që besimtari dhe besimtarja më të shkojnë në darsma ku ka muzikë. Sepse muzika do të i grumblon shejtant edhe leton procesin, do të thotë, e procesin e sehrit, magjisë. E dyta, më të shkojnë në një darsëm pa kënduar dhikën e mëngjesit edhe të mbrëmjes, pa qenë me abdes, pa i falë namazit e ditës, pa këndu ajeti kursin. Kjo është e domosdoshme. Për ndryshe, do të kemi na shumë raste të djemve dhe vajzave që shkojnë kësi lloj darsmash edhe i marrin mësysh, va kanë zili, i smujnë, do më thonë, u bëjnë si hire, bëjnë magjia. Që besimtari, para se me ndodhë një situatë e tillë e keqe, duhet të mbronë vetë vetën. Andë kjo është porosje ime për çdo djalë dhe vajzë të re, po edhe për të rriturit, për të moshuarit, që kanë momente të sikletit shpirtënor, kanë shqetësime shpirtënore, kanë mungesë gjumit, kanë ëndra të këqija, dhimbje të vazhdueshme të barkut, dhimbje të vazhdueshme të kokës, që janë simptome të mëdhon të mësyshit dhe simptome të sihrit e prekjes së gjendëve. Ata duhet vazhdimisht të ruajnë vetveten me abdes. E para, abdesi është armë e besimtarit. E dyta, me falin e 5 kohëve të namazit kohën e vetë. E treta, me dhikën e mëngjesit edhe të mbrëmjes. Është libri mbrojtje e muslimanit, aty është pjesa dhikën e mëngjesit edhe të mbrëmjes. Vazhdimisht. E treta, do thot me dhikrin për të mbrojtur nga mësyshi, për të mbrojtur nga zilia. Edhe ajo është mbrojtje e muslimanit. E katërta, ose kjo është e para, mbështetja në fuqinë e Allahut. Mbështetja e Allahut dhe kërkon ndihmën prej tij dhe mbrojtjen prej tij. E pesta, do më thonë, lutë Allahun vazhdimisht që mos me ndodhë asnjë e keqe. Edhe ne e tjerët, pas e kërshojmë diçka të bukur, të mirë themi, masha Allah të jabarë e këllah. Mos lejmë, do më thonë, që shikimi jonë të bëhë dëmtim për te. Po themi, masha Allah të jabarë e këllah, kjo është ajo obligimi fetar që kemi kërshi besimtarve dhe besimtarve të bukura që i shojmë, ose që e bëjnë diçka mirë, do më thonë, ose i kanë flokët e mira, ose i kanë trupin e mirë, ose kanë, domethënë, ecjen e mirë, ose kanë vallëzimin e mirë, ose kanë folurit e mirë, edhe i rrokë mësyshit, domethënë, pas e fillon me belbzua, ose fillon mira flokët, ose fillon me qalua, ose këto janë rezultatet sirit apo të magjisë. Dhe për të mbrojtë për këtyve,
thash pa tjetër do të me lidhë zemën me Allahun. Pastaj abdesti, namazi, dhikri më gjithë në mbrëmjes, shtetja në Allahun, lutja të tuar ati, dhe ketë ikja për vendeve ku bën harame, për shumë muzika, është vend që i të bën ato, lakuritësia, fjalët banale, mëkate tjera, për shumë që mund të bëhen ato vende, këto janë penges edhe janë mënyra se si dëmtojnë atë njerës. Kjo që ruheni për këtu e gjerëve në këtë formë, lutë në Allahun të ruan nga gjëve e keqe, andë i këndimi i lutjeve të mëllajt i kursis, fatihas, i khlasit, felekut dhe nasit, këto janë ato që e mbrojnë besimtarin për këtyre momenteve të këshijat, ligat, vështira, dëmtuese, që mund t'i ndodhen se cilë besimtar. Allahu na rujt nga gjëve e keqe, Allah i rujt besimtarët nga gjdo siher, nga gjdo mësysh, nga gjdo shpirt lig, Allahu në mbuloft me mëshirën e ti, në mbrojt me fuqin e ti, dhe në dhasht në barësin dhe minësin dunja. Hidrësh bleft, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.